Çdo kohë. Çdo kohë. Mateo, mos më prek. Mos të më prek. Jo të prek, po do të mbys. Mos më prek. Do të mbys, mi, do të mbys, do të mbys, do të mbys. Do të... Mateo, Ha. stai ca... Togli? Avga già presa il tuo. Ok, adesso non voglio. Mos ik ma është pra pjesë se do ta lësh. Ik. Brikena në dhomën e dëshirave. Maj qëndrim. Se s'bani qëndrim. Se se mbron veten. Ja pra kjo është. Kjo është. Edhe kur të sënuar ty, diçka nga jashtë, unë të kam mbrojtur, Ma që ta qëndrim. dish. Kë? Çfarë? Po qa pra qa, e di shumë Po them mirë. çfarë, ky thotë di shumë mirë, e mirë. E zot hej. Atëherë s'do me ba debat. Qa, pa kaq? E di shumë mirë çfarë pra? Unë thash ma qëndrim, s'do me ma qëndrim rri urt. Ja, të bash qëndrim, s'po them na mbrosh, jo se mbrojmë vetë, s'kam s'kena nevojë për ty. Po tregon për ju, tregon për ju, tregon, tregon për ju, tregon për ju, Ka thonë incest edhe prapë rrin me të. Tregon, tregon për ju. Shko puthuni, hajde. E, tregon për ju. Hajde shko puthuni. Po që duhet me ba, duhet me ardhë me ty me Senaldon. Hajde shko, hajde. E, më ardhë ju dy. Hajde. Po korrier s'bohem unë, korrier Pas s'bohem, kejta që do dhe dish. shomeve shko puthuni. Korrier, o korrier. Korrier s'bohem. Korrier. Arbër nuk e pranoj këtë korrierin. Po mirë vlla ti pranon çfarë dush, po jashtu më duket. Ja, shu, është korrier. Tregoni veten e juj nga dita në ditë, se kush jeni në të vërtetë. Kur ju preken interesat e juaja të lojës, kur s'jemi me ju, Fare. ne jemi ordinera. Po kur jemi me ju, jeni mbretresha. Jo, jo, është më keq. Mirë jo Ordinary Family. Po e di. Se ka shajt grupin muzikor që ti ke. I mbledhun gjitha këto, po, mos u mërzit. I shohin, i shef dhe publiku. Të shohin, është normale. se- Ore i bën keq vetes vet, mo, imazhit vet. Imazhit vet. Po jam i bindur mirë. Ja kam ngrit imazhin, e kam bërë mbretëresh në këtë lojë, mbretëresh në këtë lojë. Po e çon veten, Po pra, keq mos u e fokuso më ta, jo, keq. ti fokusoju te karakteri sa interesagjie. Po, që po është- çfarë tregon kjo që po pra. them unë më? Po pra, po duhet me e thënë specifikisht. Po patjetër, mor se e kupton, e kuptojnë gjithë atë pjesë. Interesat e lojës saj pra, që ka qenë interesagjie sepse i ka pëlqyer ky ordineri në fillim, Por se e se ti bëri e bane popular se e me gjithë. Se e bëra mbretëresh kësaj loje pra po Pra, them. dhe e bërë popular me gjithë. po, Sa patjetër, iku mo. vetë tregoi veten që është tangardhëgjia. Ja, ashtu. Që s'e ba. Se kush është në të vërtetë pra? A, ja kjo është që merret me familjet tona ditën, a? Dhe që merret me brandin tim, që e kam krijuar, që e kam krijuar me mishë me shpirt, edhe ka pas sukses aq vite sa akoma jemi këtu ku jemi. Do me thënë, më është afruar mua që se jam miri West Side Family, dhe sot ajo i bie me shkelm asaj gjëje se ka interesat e veta dhe kujton se është ajo që është, por nuk është në të vërtetë se i ka rënë loja, buk shkal.